Assalamu alaikum. This is your host, Monira Sultana, has joined all of our international leaders, our international intellectuals, and our international community on this very important show that is your international live show that you have seen already. We have started broadcasting every day with connecting different kind of people, with connecting different kind of important potentialities, important intellectual bodies on our this live show. So today I am connecting Albania, I'm connecting Italy. This is your international live show on the contemporary international critical issue that is happening in Palestine and Israel. So right at this moment, I'm very much proud, I'm very much honored to introduce our guest of honor, our chief guest of the show, Mr. Gent from Albania. Mr. Gentjan Kasalla has joined us from Albania and he is also connected in Italy. He is a peace ambassador, a diplomat who is working for the mission to establishing peace all over the world. And here we have connected from Dhaka, we have connected from Albania and Italy in one mission, just to establishment of peace all over the world. So let me hear our guest of honor, Mr. Gentjan. Can we welcome you to our international live show? How are you, Mr. Gentjan? Si e Gento. Mirë, ju flas shqip, ë? Domethënë që i përkthen titullit? Po. Okej. Të falenderoj për këtë pjesë të lidhjes live, domethënë televizionin të nesër. I'm very honored to join you this meeting. Kam kënaqësinë domethënë që të flasim, të komunikojmë që ne vetëm mësojmë domethënë lajmet nga gjithë bota dhe të shprehim domethënë pjesën e ngjarjeve që po ndodhin aktualisht edhe në Palestinë dhe Izrael. I'm happy to join this meeting for receiving information from all over the world, especially for the situation right now between Israel and Palestine. Edhe këtu në Shqipëri është ngretur populli jon, domethënë kjo pjesa që është ngretur, ke parasysh që u bën miting dje pardje në qendër të Tiranës përkundra luftës, domethënë po. Even here in Albania, citizens are raising their voice against the violence and the war that is happening in Palestine and Israel, and supporting peace. Sepse jemi kundra luftrave që po ndodhin. Because we are against all the wars that are happening right now, especially in Israel, and Sepse në fund janë populli edhe njerëzit, domethënë, fëmijët, familjet. Because at the end are the common citizens that are touched. Për fajin të politikave të këqija që po bëhen, domethënë ndërmjet dy shteteve, populli e pson. For the bad politics that are made by two governments between each other. Okay. So at this point, I want to know about the introductory part, our Gentjan. Can you introduce yourself and can you please explain your working activities? How do you like to establish peace all over the world as a diplomat and also as an international leader? How do you like to play the role? May I know from our chief of the guest? Pyet se ti si diplomat edhe si ambasador, kush janë ato parimet e tua dhe mënyra se ti do të shpërndash paqen në botë? Duhet të thoya që jam luftrave që ndodhin. Edhe
të jetë një paqe për gjithë, si për muslimanët edhe nga ana fetare, domethënë muslimanë dhe katolik, ortodoks, budist, domethënë të gjitha fetë të jenë një, sepse në fund kemi vetëm një Zot. So he likes to add that after all, we have all one God. Muslim, Christians, all we have one God, and he wants that all lives in harmony together, and he is against the wars and the violence that is happening. Tu në Shqipëri na kanë ardhur dhe iranianët, përfundit që janë iranianët, popullit iranian, që janë kundër regjimit të Iranit. Here in Albania also we have received some Iranian people that are against the system of Iran. Edhe I kemi pritur si motra dhe vëllezërit tanë. And we have welcomed them as our brothers and sisters. Sepse, domethënë nga politikat e, domethënë të keq menaxhuara, si tham, domethënë populli e pson. Because common citizens don't have to suffer the bad politics that the governments are having. Okay. So can we start our question and answer session, sir? Can we go for the question round? Can we ask you question, please? Filloj me atë sektorin e pyetjeve? Okay. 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 Thank you. Sir, as at this moment, we can see that the war is very much critical in position. So I want to know in brief, in short, that what is the actual background which have led to this present crisis? Can you please explain the background story of this war? E dim që lufta ka shkuar në një prik kritike shumë, edhe nëse mund të shpjegosh backgroundin pak a shumë se si ka përfunduar, se si kanë agravuar gjërat. Në pjesën e të Izraelit në Palestinë. Related to Israel and Palestine? Po. Yeah. Neve këtu domethënë nga Shqipëria po shikojmë lajmet që e gjithë bota po mundohet të vejë paqen aty për anë pushimin. Edhe po e përcjellin dhe nga lajmet që po e shohin që për fat keq ato po luftojnë edhe populli shkret domethënë që ka psuar. Okay, here in Por sa më Albania. shpejt që të pushohej kjo luftë, kjo anë pushim. Po pyeti pak a shumë për historik, atë backgroundin historik, apo? Po. Kjo pjesa për shqiptarët? Jo, për Izraelin dhe Palestinën. Po domethënë përcjellin që këtë që po shohim, të si po e shohim neve, pjesën e atje, kuptoj Gentjan? Okay, so here in Albania we are seeing from the news all over the world, from CNN or any news that the citizens are suffering. Sepse nuk I shohim dhe lajmet 100%, domethënë nuk janë reale lajmet që po ndodh aktualisht në Palestinë. Because the information sources related to the news or anything like that are not so common and here in Albania, so we just have a brief information about the situation that is happening, and we hope and we support the peace and hope that this war and crisis ends as soon as possible. Okay. So I'm going to the next question to you, sir. That is how we can address this international crisis, how we actually can deal with this situation right now. What is your way of dealing with this international crisis right at this moment? Në opinionin tënd, kush janë pikat që mendon ti që mund
ta stopojmë këtë luftë? Kush është zgjidhja? Kjo është atëherë nga ana e zemrës time, po pyes mua, domethënë jam kundra luftës edhe një paqe një orë më parë. Kjo është një luftë që është mbi 1000 vjeçare, domethënë 2000 vjeçare. Edhe shpresoj që më kuptoj, domethënë nga ana e zemrës time thuaj që dua që kjo luftë të pushojë një orë më parë. Po pra, po, në çfarë mënyra, sipas opinionit tënd, kush janë politikat që duhet përdorur? Këtë të pyet kjo. Po, politika. Është e vështirë pjesa domethënë gjithmonë ndikon pjesa diplomatike, më kupton? Edhe influencat diplomatike, domethënë edhe Amerika ka rolin e vet, po edhe Europa do të ketë rolin e vet, më kupton? Okay, so first of all, I would like to say that it's a tough Forca më e fortë question. është Amerika dhe Europa, ONU. And Kombët e Bashkuara. okay, Vlad. And to deal with this kind of crisis that is happening, I think that all the governments and all the states should cooperate together to have the same opinions. Right. And cooperation is the best thing that this war can be stopped, because it's a war that has happened over the last 100 years. It's not a new one. Paqja mbi to janë, sepse unë njoh kam shumë miq që janë burrë dhe grua izraelit dhe palestineze, ose palestinez dhe izraelit, por paqja është ndërmjet popullit, por politika nuk bën paqe. Okay, so I know many cases when in the family, when the woman is from Palestine, for example, and the husband is from Israel, and the peace between citizens it's exists, but the things that should be improved is the politics between two governments, because in my opinion these are the two reasons. These are the reasons about the war that is happening. Okay. Edhe unë Thank shikoj you so much. domethënë This që was very much important. Sorry? Sadjova, can you repeat, please? Okay. Yes, sure. So we have understood the point that our sir has described. I want to know at this point that what is the role of international leader to deal with this crisis? What is our international leaders can do their best to stop the war, to stop this conflict? What is international leaders' role on this very crucial moment? Okay, Gento pyet kush është roli I liderëve ndërkombëtar në këtë pikë kritike që ka arritur lufta deri tani. Do të thënë roli I të gjithë liderave të botës. Roli domethënë në pjesën e internacionale, do të thënë kryeministrat edhe po. Po. Atëherë, me aq sa informacione kam unë, do të thonë të gjithë primët ministrat, do të thonë ministrat e parë të shteteve në influencën diplomatike, thuaj. Po. Gjithmonë këto kanë gjithmonë, do të thonë këto ka po marrin, do të thonë me anë telefonatave dhe të ministrave të Kombeve të Bashkuara të Brukselit, të gjithë po mundohen që të vënë paqen mbi të, mbi do të thonë që pranë pushimit. Edhe gjithmonë është ajo pjesa e Shteteve të Bashkuara që ajo ndikon pjesën e influencës që edhe besoj që mund të ketë një gjë pozitive për pranë pushim. Okay. So the first step and the most important one, in my opinion, I think that all the leaders should work together and have the same opinions, because as we know, USA is supporting Israel and the others are supporting Palestine. So the first thing that should happen is that all to support, I mean, not to support
one state, but to support the peace between these two states and the peace in general. It's not enough to support Right. one part or another, but we should support the cause, the peace. Ne jemi fëmijët e Zotit, ne kemi një Zot. Ekziston vetëm një Zot. Nuk ka pse populli të ndëshkohet nga politika dhe diplomacitë e gabuara. Because we have only one God, and people don't have to suffer from the bad politics that the government has made. Okay. Okay, I understand the point of view, but don't you think that United Nation can solve it? United Nation has important role to play on this very crucial moment. Don't you think, sir? Gentjan, our chief of the guest. A mendon që United States ka rolin, do të thënë, më tipik, me shumë peshë? Atëre të gjithë bota edhe Europa është fokusuar ke Amerika. Kuja këtë, do të thonë avash, t'ja shpjegosh mirë. Okay, so all the world at the moment are focusing at USA. Sepse të gjithë po shohin nga Amerika se çfarë do të veprojë Amerika. Because all are seeing what United States want to do in this case. Edhe shpresojnë që Amerika do t'ja dali për armë pushimin, për të vënë paqen në Palestinë dhe Izrael. So they all are hoping that United States should stop supporting Israel and start to work on the peace. So in overall, I think yes, United States has a great potential to stop this and a great role. Europa edhe Ballkani e shikon Amerikën si bapa e botës. Because Balkany special sees United States as the leader of all the world. Edhe kemi shumë shpresë që Amerika të vendosi paqen sa më shpejt mbi popullin e Palestinës dhe Izraelit, domethënë, të binë në paqe të dy popujt. And we hope that America, as soon as possible, to stop this war and this crisis that are happening right now. Okay, I understand. So this is very much important point that the United Nations and our United States both can play a very important role. And sir, we have seen that very much sorrowful thing, very much humanitarian ground that we have seen some kind of killing is going on. Women are being killed, innocent children are being killed, innocent general people, they have been killed on these international crises, sir. So what do you think? The pressure on the humanity all over the world, the pressure, the suppression, the oppression and human attack is going on because of these wars. What do you think, sir? How we are feeling as the same platform, as an international leader, as a diplomat? What is your pressure on all the humanity, sir, because of this war? Okay, thotë që shumë kështu të pafajshëm, fëmijë të pafajshëm, gat pafajshme, po vriten dhe kjo krijon presione shumë të larta mbi ne si lider dhe si qenie humane mbi të gjitha. Sipas mendimit tënd, kush është ky presion që krijohet? Atë, të di, dëgjon? Po. Atëre, domethënë, gjithmonë është politika qeverisë e vendit thuaj. Edhe për fajin e politikës të keqe të vendit, neve shohim këto raste që lajmet që nuk duam të shohim, domethënë fëmijë dhe gra
edhe burra dhe familje që vriten dhe pushojnë lajme. Domethënë, kjo është vetëm politika e keqe e Izraelit që sepse ne kemi një Zot, besojmë ke një Zot, edhe sado politika e keqe është, nuk duhet jemi kundra luftës, se do të vdesin fëmijë, të bëhen martir fëmijë edhe gra për një politikë të keqe, të menaxhuar, keq menaxhuar e quaj unë. E shikoj domethënë. Okay, so all these phenomena that are happening in Israel right now, that humans, or especially women and kids, are being killed, innocent kids are being killed, have a great impact and a great pressure Yes. in our shoulders, because it's, after all, it's not their fault. Right. It's and maybe one Right. day we think that this can happen to our state, because from the bad politics that the governments are using, innocent people and the innocent Right. humans are suffering. Një politikë e keqe nuk mund të ndaj tokat Right. të thotë kjo është toka ime e Izraelit edhe ajo është toka e Palestinës, Palestina nuk ka tokë, unë kam tokë. Aty ka qenë mbi 2000 vjeçare, 3000 vjeçare. Domethënë sa ka ekzistuar bota, Palestina dhe Izraeli, domethënë Palestina gjithmonë ka ekzistuar në art. Okay, Por so politika e keqe, domethënë do të komandoj primarin që prit se jam unë këtu ti s'ke tokë, edhe për fajt të tyre keq menaxhimit politikës, vritën fëmijët dhe gratë e Palestinës. Okay, so bad politics and personal ambitions of different people, like prime minister or president, should not affect on the people's life and should not divide the lands between two states. Ja, e the? Papa. Do të thonë, sigurt na vinë dhe neve këtu në Shqipëri, në Albania, që Ja thash vetë. Ja the atë. Okej, Po. okej. Domethënë kjo është domethënë ajo pjesa gjithmonë është qeveria e keq menaxhuese domethënë e Izraelit, e quaj. Po. Sepse palestinezët po mbrojnë shtëpitë e tyre, familjet e tyre, kaq po bëjnë. Because Palestine is doing nothing more than protecting their homes, their lands, and their families. Po i mohon gjithçka, po i mohon toka e tyre, flamuri kombëtari i tyre, familjet e tyre, të gjitha po ja mohojnë. Kur Zoti ka dhënë të gjitha, Izraeli do t'ja heqë. So Israel wants to remove Palestine from the map, wants to remove their homes, their families, their flag, and this should be stopped as soon as possible. Kjo është opinioni jo vetëm i imi, po kjo opinion rrjedh në gjithë Ballkanin, në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, domethënë gjithë Ballkani është me Palestinën edhe kundra luftës. Pse të dy shtete të ketë konflikt lufte, kur mund të jenë shumë mirë vëllezër dhe motra. Okay, so this is not only my opinion, but I think all over the Balkany there are the same thoughts for stopping this war and supporting peace all over the world, especially for this ugly situation, I would like to say. Right. Because if the God creates are all the same and all equal between each other, the government has no right to create such wars or situations. Do të jenë vëllezër dhe motra, domethënë. Të dy shtetet janë vëllezër dhe motra, nuk kanë lidhje se një politikë e keqe mos të jenë vëllezër dhe motra, ku ato janë në një tokë. We are all the kids of a God, so we are all our brothers and sisters. We don't have to fight, but to live in harmony and peace together. Okay. Understood, sir, your point. So we understood that there is very much a high pressure on everybody on this very critical issue, Palestine and Israel conflict.
Actually, now I want to know one thing, that what we have heard, that the financial issue, financial gaining is the only vital role to create this conflict between Israel and Palestine. We have heard from many sources that some people are creating this horrible scenario. They are creating this fight between Israel and Palestine just to get financial gaining so that they can sell their weapons, they can sell their troops, they can use their financial monetary policy. What do you think, sir? Who is the really gaining financial benefit out of this war? What is your point of view, sir, as a diplomat? How do you escalate and how do you overview this situation? Okay, like thotë që mendohet edhe të gjithë ne kemi dëgjuar nga burime të ndryshme që mbas kësaj lufte janë disa njerëz ose organizata që e kanë krijuar këtë luftë midis dy shteteve mbase përfitimet e tyre vetjake për raste të ndryshme, si për përfitime nga shitja e armëve, trupave luftarake, vetëm për rritje financiare, domethënë të tyre. Ky është çfarë kemi dëgjuar ne nga burimet e ndryshme. Kush është mendimi jot për këtë fenomen, për këtë çështje? Atëherë, ky fenomen ka shumë kohë që ndiqet, domethënë me shekuj është ky fenomen. Nuk është që është lidhja, domethënë, interesit të naftave ose të unë nuk e shikoj pjesa e armëve ose të naftës, të burimen të naftave natyrore o kjo, domethënë thuaj këtë dhe të them edhe diçka pastaj që mos ta harrosh. Domethënë këtu nuk Okay. është interes thuaj i burimeve natyrore, ku është nafta, benzina e këto, ose armë. Okay. Unë nuk e shikoj këtu interesin e këtyre grupeve, të këtyre organizatave, të grupeve që komandojnë botën. Okay. So in my point of view, I disagree with these thoughts because I don't think that in this situation financial benefits are included. Vazhdo Gento? Po. Unë tu e shikoj që është interesi i grupeve është që të tërgojnë forcën e tyre të gjithë botës, që neve jemi izraelitët, neve jemi Zoti mbi tokë. So, in my opinion, I think that in this case, Israel want to show their power to all the world that look, we are Israel, this is our power, and this is our God. Do të opinion ka pjesa e Ballkanit që mendon për Izraelin, domethënë që nuk ka lidhje interesi për Palestinën. Po thjesht do të thotë që neve jemi këtu, neve ekzistojmë. So this is my opinion, and I think the opinion that is in all Balkan leaders about related to this crisis or war. I would like to say that Israel just want to show their power and to say, look, we are here, and this is what we are able to do. Sepse izraelitë komandojnë të gjithë floririn, diamantet, bankat i menaxhojnë izraelitët. Because Israel is controlling everything, gold, diamonds, banks. Kështu që izraelët komandojnë të gjithë shtetet për fat keq. So they control all the states, unfortunately. So this situation maybe is to show another power that they have or they are able. Neve shpresojmë që Amerika të bëjë diçka, domethënë që pjesa e kësaj gjëje, domethënë që mos ta egzagjerojë Izraeli, po të krijojë paqen aty edhe boll luftat. Jo lufta, jo vdekje fëmijësh e grash. So we are hoping as soon as possible that America will stop and don't let this war to go further. So
innocent people and women will not die. Nda Albanitri, kur ishte lufta e dytë botërore, thuj, kur Izraeli edhe çifutët ishin në Europë, kur Hitleri donte t'i vriste, në Shqipëri shqiptarët I kanë mbrojtur në përshpit e veta çifutët, duke I quajtur vëllezër dhe motra. Okay, I would like to say something that in the Second World War, when Germany chased after the Israels, Albanian people has protected them by keeping Israel citizens in their homes and treating them like their brothers and sisters. Aty ato pan dashurinë që populli jon kishte për ato, domethënë për një popull që ishte në luftë, domethënë për paqen, që ne ishim për paqen. Jo për, domethënë që t'u vrisnin izraelitët. Sa izraelitët ishin çifutët. Okay. Do të ato And- pan se si ekziston paqja dhe çfarë njerëzish ishim neve, kultura jon për paqen. Kultura jon për vllazërinë edhe për që kemi. And with this, we have shown that we as Albanians always have supported the peace and have supported that the harmony between all nations together. Izraeli si popull e di se ç'është vujtja dhe ç'është lufta, sepse e ka parë në luftën e dytë botërore, thuaj. Okay. Israel knows what is suffering, and still they are creating the same situation that used to happen with them at the Second World War. Kështu që shpresojmë që ato të vëjmë paqe në vend, se janë vëllezër dhe motra. Jemi një komb, janë një komb edhe një kanë dhe një Zot. So we hope that peace, that the war will stop. Israel will stop this war as soon as possible, because after all, we are all brothers and sisters. Edhe është vetëm një Zot. And we have all one God. Sepse një Zot është për të gjithë popujt. Okay. Okay. Sir, I have understood your point of view. As a diplomat, you have beautifully explained the issue about the background, about the financial cause and who is leading the show. So now I want to know from you as a diplomat, sir, do you think who is solely responsible for the cause of these wars, sir? Who is playing the role? Who is leading the show? And who is the mastermind of these wars, sir? What do you like to say about it? E kuptova pamjen e bukur që kisha, do me thënë atë mendimet e tua, por tani si përfundim dua të di nga ajo e jotja, kush është kreu I gjithë kësaj situate që po krijohet? Si diplomat, do me thënë, kush mendon që janë shkaktarë dhe ato çfarë ndodhen mbas kësaj situate, do me thënë, që po organizojnë? Kjo është tamam pyetje. So it's a really tough question. Është shumë pyetje e vështirë. It's a really tough question. Sepse unë shpresoj që sa më parë të vetë paqja, shpresoj që këto njerëz të lodhen duke parë video vdekjet e fëmijëve të grave të popullit Palestinës, e të thojnë boll sepse jetën e ka dhënë Zoti edhe e merr Zoti, I themi ne nga neve. Nuk ta merr njeriu. Do të thotë Zoti që na e ka dhënë, Zoti do na e marrë jetën. Edhe unë shpresoj që sa më shpejt të pushoj kjo armëpushim. So, as I said, it's a tough question, and I don't think that it is a exact force or power that is providing this war.
say, but after all, I think that all this should be stopped, and we should live in harmony together. Because in our country we have a phrase that only God gives the life to us, so only Him can take it. Right. Okay. Right. Okay. Thank you so much for dealing this very much tough nut, very much hard nut to crack on. It is really very much a hard nut to crack. So I want to go for the next question. That is, sir, who can really come forward to solve these international crises right at this moment? To whom you want to address right now to solve this crisis mutually? Who can take the lead, sir? Okay, sipas mendimit tënd, kujt do i drejtohesh e ti që ta mbaronte këtë luftë? Kush është ai që mund ta sheshoj përfundimisht në këtë moment luftën? Është gjithë rolin kryesor e ka Amerika. Okay, so the most important role, in my opinion, has United States. But Edhe shpresoj sa also, më shpejt të United shpresoj States. sa më shpejt të pushojë kjo luftë. Besoj but që also, Amerika do ta bëjë këtë gjë. but also, as I mentioned before, all the states has their role too to have the same opinions and to think only for peace, to work together and to achieve this together. Unë do ta thoja dhe domethënë po të ndryjnë dhe shtetet tjera do bëjmë vetëm konflikt interesi dhe lufte pastaj. Po ndryjnë shtetet e tjera. Mhm. Se ja thashë këtë, domethënë me Ja fjalë the. tjera. Po. Okej, domethënë vetëm edhe kjo domethënë është pjesa. Okay. Pastaj normale se Palestina është një vend arab So, edhe musliman, normal edhe Turqia bën rolin e vet si vlla I Palestinës thuj. Okay, so Palestine is a Muslim country, so Turkey is another uh, has Vlla. a greater potential to stop this war too, to deal with this situation. Por edhe Turqia është vetëm dhe domethënë sado është në NATO, po është vetëm si shtet, domethënë nuk është se ka shumë forcë, por ai sado po e jep kontributin e tij si vlla I Palestinës. Okay, despite all, Turkey alone cannot deal with situation. But as I mentioned, all the states should work together for this, or all the nations. okay. Sir, the question is right at this moment, what do you think, what should be the vision and dreams for a better world, for establishing peace? What is your vision and dream to establish peace all over the world? What should be the ideal way to deal with this sort of international crisis, and how we can all take the part, how we can all play our own role? What should be the vision, what should be the dream, and what should be the right way, right approach to deal with this crisis? Individual role, international role, United Nations role. What is the summary of your vision and dream altogether? Okay, pyet se kush është ideja jote dhe vizioni jot ideal, domethënë se si të merremi dhe si të përballojmë këto situata dhe për të çuar, domethënë që të gjithë në një të ardhme të jetojmë në një vend me paqe dhe në harmoni me njëri tjetrin. Unë shpresoj që shumë shpejt do vi dhe paqja, sepse
si i them, mbas një kohe të keqe ka edhe një diell, domethënë do vi dhe dielli, se nuk është se do maj vetëm shi. Domethënë është ajo koha, Po vllai, edhe po besoj që shumë shpejt do vi dhe ë? s'ka shprehje në anglisht për këtë, po. S'ka. Ë, do i thuash për shkakun që besoj që tani shumë shpejt do vi paqja, sepse vetëm luft, s'ka ku të shkojë më pastaj, se ka arritur limitet e veta dhe lufta. Nuk ka më sens më. Edhe besoj shumë shpejt do vi paqja. Domethënë mbas një tuneli ka dhe një dritë në fund tunelit. Okay, so in my opinion, people are tired from all this situation and war that are happening all over the world, because it's not Palestine against Israel, but also Greece, for example, against Turkey. So I think governments would be forced to stop thinking for their ambitions, or I don't know, but should we'll start to cooperate together for better politics and the same ideas to share, and dealing with everything in a diplomatic way, not thinking for sending the army or guns or creating Në more këto moment, wars and aggravating situations. e the për tunelin, në këto momente, momentalisht në Palestinë dhe Izrael jemi në tunel thuj. Por shumë shpejt po duket dhe drita jashtë tunelit dhe ky tunel do kalojë thuj. Ja thashe. Ja se, okay. Po ja thash me fjalë tjera. Okay, po e kuptova. Do të thonë kjo është ajo pjesa që Okay, so that is my opinion related to that. Okay, so we have learned from your point of view very much in detail. You have really detailed the exact thing, the depth of this issue. We have understood your point of view as a diplomat. You have beautifully explained. So, may I know, in your own language, please give the message to the world, so that Albanian and Italian and international leader from your country, they can understand the intellectual point of view, how we can really do something great together. What is your message to the world, sir, in your own language? Okay, thot që e kuptuam shumë bukur atë të gjithë dhe e shpjeguan në mënyrë jashtëzakonisht të bukur të gjithë idetë tuaja si lider dhe diplomat për situatën që po ndodh. Tani dua që në gjuhën tuaj, domethënë të thua shqip, një mesazh që të gjithë bota dhe këto liderat shqiptar ta dëgjojnë nga gjuha e tyre, një mesazh për situatën dhe domethënë për paqen, për këto po thuaj ti vetë, tash mos flas, më thuaj në gjuhën shqipe. Mesazhi jot për këtë situatë. mesazhi im është që populli i Izraelit bashkë me popullin e Palestinës të bëjnë një paqe, sepse janë vëllezër dhe motra. Një paqe dhe një armë pushim sa më shpejt, sepse jeta na ka dhënë Zoti për ta jetuar, edhe është mirë ta jetojmë në paqe. Okay. Okay. Okay, so we have heard we have heard your message, and dear Mr. Interpreter Teddy, do you like to give one message to your nation? What do you like to say about this work, the concluding? Do you like to say something about our international audience? As a general point of view, I have heard the intelligent view. Now I want to know what is the general point of view, as a general person, as a general citizen. What is your message? What do you want? Okay, so first of all, I would like to say that we all should stop thinking and following the bad politics that the governments are making, maybe for their financial growth or maybe for their ambitions.
and to react about these phenomena that are happening. And I hope that as soon as possible, we will have peace all over the world, and all will live in harmony together. And the government should change their point of view about different situations. Okay. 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 So, sir, we are about to conclude the show, sir. Do you have anything to say to anybody? Our national leader, United Nations, United States, Turkey, Palestine government, Gaza or Israel government. Do you have any last message to any specific group of people? Tani Mr. që edhe Gent Jan. tani që edhe kjo takim është drejt fundit, domethënë, keni fjalë përmbyllse për gjithë liderat ose drejtuar Palestinës, drejtuar Izraeli, drejtuar United States, kujt të duash ti, domethënë një mesazh të fundit për të thënë për mbyllës. Atë i drejtoj të gjithë liderëve të botës që merren në pjesën lobuese dhe diplomatike internacionale që të krijojnë një paqe nëpërmjet, domethënë, Izraelit dhe Palestinës, ku i bëj thirrje dhe Amerikës si shtet i fortë të vendosi paqen në Palestinë. So I would like from all the leaders all over the world to bring peace as soon as possible in this war that is happening, and in general to bring peace all over the world and people to live in harmony together. Okay. Okay. So this was great speech from our international leader, Mr. Gentjan from Albania, and he is also staying in Italy as a diplomat. He is working as a peace builder. He is working as a humanity. He is trying to build the peace since long. Our chief of the guest, our chief of the international live of this show on international contemporary crisis, how beautifully depicted and portrayed the view on this international crisis that's going on between Israel and Palestine. We have heard the message from intellectual leader from Albania, our diplomat Mr. Gentjan, where is still with us, live broadcasted to all the nation, to all over the world. He has given and he has delivered his speech. And we had our show, our interpreter, Mr. Teddy. He assisted us. He seriously and sincerely tried his best to deliver the message in English. So you see, I have connected from Dhaka, Bangladesh, Munira Sultana Poppy, and our Gentjan. He was from Albania as a diplomat. He was delivering his kind speech. His valuable speech was such a stunning and outstanding point of view. We have understood minutely in detail points. So I would like to express my heartfelt gratitude towards our special guest of honor, our intellectual personality, Mr. Gentjan. My respect, honor, and heartfelt gratitude towards the nation of Albania. I'm feeling very much honored to have you on our international live broadcasting show, Mr. Gentjan. You have really honored us. This is very much prestige to have an intellectual body, a prestigious honor. And Mr. Teddy, you were here with us. You have assisted us so brilliantly. And Thank you. I'm really It was my expressing pleasure. my gratitude and sincere honor. It was my pleasure. Thanks, Thank you and very much. inshallah, very soon we will host our another international show. Inshallah, very soon. I welcome you there, Gentjan sir from Italy, from Albania. We like to hear
the honorary personality, my heartfelt gratitude and my salute to our national leader, international personality, Mr. Gentjan and Mr. Teddy. As a general Thank you. person, from a general point of Zeker. view, you have beautifully, beautifully given the message. Thanks a lot. So, from Dhaka, Bangladesh, I'm signing out. Munira Sultana. Stay tuned, stay blessed. We'll meet you shortly, inshallah, on another show. Thank you very much for connecting me. We Zeker. are all connected all over, round the globe. Assalamu alaikum. Take care. Stay blessed. Bye Thank bye. you.